I ain't tryna. Yeah, ain't tryna be cool like you. Wobbling around in your high heel shoes. I'm clumsy, made friends with the floor. 2 for 1, you know a bitch by 4. And 2 left feet, you know I always drop. First thing a girl did was a bop. I'm the whole damn cake and the cherry on top. Shook up the bottom, made a good girl pop. You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go with the flow back then until I touch my toes. You've been the seahorse, don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best ones. I wear the hat and I wear the pants. I am advanced, so I get advanced. And I do my dance and cancel the plans. And boo, don't be mad, cause you had a chance. Yeah, say I took it and I ran for it. I win it and I stand on it. Money on the floor when we dance on it. Shine bright, wanna put a tan on it. Say I took it and I ran for it. I win it and I stand on it. Money on the floor when we dance on it. Shine bright, wanna put a tan on it. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a boss, I'ma shine like gloss. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like gloss. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like gloss. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like gloss. I'm a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. As caletas na gamba na coma, cujiana. Mm-hmm.
titus gjua bota nga andra që kish par e qire i shante qeshte si e marë me flokët e pakreu shpresa shdukur kërkon të bota trurin që kish humë me syte zgurduluar ndjenja mpir bota kafshon të beten si vampir si erdi kjo së mundja ku shesoni qku qeter nga legendat birin poli e bota kur vetë vetën e ndërsende kërkon të një arsye por se gjende e tremi të shikojnë në pasqyr kjo bot vetë vrar kjo bot e mtyr e pisët e palar pa tualet vetë vetës i vërsule dhe vret e në një qas që stepet së vajton e pyet bota vetën hej ku ma shkon ku ma shkon kjo bot nuk e di as njeri nuk e di as sun nuk e di as ti ku ma shkon kjo bot pa ma tu
Adi Hilan. Blonjate. Më falë. Garë më para. Sa e që në shikoja aty në basë. Në Elbason, të që jom të. Në fytë. E këti. U shostem në nëzore, bojë në tona, që shnos jave djali. E po nu, se stuaj moj mbyllë një gojën, do e shini moj kur të flakim. Pusho se në nëzore moj bojën, do në qeshë moj nuk jave djali, nu se stuaj moj mbyllë një gojën. Shkam një qënë që mu tërboftë, dale, dale. Shkam një qënë që mu tërboftë, dale. O, shkam një qënë që mu tërboftë, dale, dale. O, po që s'më lëto hynë në portë, dale, dale. Që s'më lëto hynë në portë, dale. O, që s'më lëto hynë në portë.
del dojo. I took a pill and had a dream. Yo también. I went back to my 17th year. Candy shop. I'm all the way up. I'm all the way up. Shorty, what you want? Shorty, what you need? What you need? My niggas run game, we ain't never leave. Never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. Never sleep. You got V12, I got 12 V's. See? Got bottles, got weed, got mods. I'm all the way up. Shorty,
what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. Nothing can stop me, I'm all the way up. I'm all the way. Shorty, what you want? I got what you need. I'm all the way up. What you need? What you need? My niggas run the game, we ain't never leave. Never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. Never sleep. You got V12, I got 12 V's. Got bottles, got weed, got my. I'm all the way. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. Nothing can stop me, I'm all the way up. I'm all the way. Across the water, the world. You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest. All you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. Cause on your own you'll never know, you'll never know.
ever know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. Cause on your own you'll never know if you like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. Cause on your own you'll never know if you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water.
Did it. Dhe thonë pasaj që Vlora nuk ka më fëmi se ka nikur të gjithë, por është kjo mrekulli këtu që është Adele Arshme, Celine Dion si të dushti, prandaj duhet luftojmë fort të gjithë që fëmijët tanë mos ikin më nga Shqipëria. Kam edhe një dëshirë, që është të vrotoni LSI-n numrin 6. Vlora e bukur, Vlora e zëmrës së Shqipërisë është sot këtu e gjitha e bashkuar nën flamurin e Shqipërisë. E nderuar kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Mirë se ke ardhur në Vlorë dhe ne jemi sot të gjithë bashkë me zëmër dhe me shpirt të vendosur për fitoren e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Motra dhe vëllezër të Vlorës, unë jam pa dyshim më i emocionuar nga të gjithë. Jam pa dyshim shumë i respektuar dhe i nderuar që jam sot këtu bashkë me ju për të konfirmuar një pun të jashtëzakonshme, një pun me shpirt dhe me pasion, me guxim dhe me vendosmëri që kemi bërë së bashku në 7 muaj për të ringritur LSI-n nga e para me djem dhe vajza të mrekullueshëm të Vlorës. Por jam këtu gjithashtu për të konfirmuar se e gjithë lista e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim është mishërimi i kohezionit shpirtëror, i vlerave qytetare, i pasurisë intelektuale dhe mbi të gjitha i pasionit për të shërbyer Vlorës dhe Shqipërisë vetëm me synimin që Shqipëria është e para, Shqipëria është shtëpia juaj, Shqipëria është shtëpia jonë. Jam njëri nga të 12 emrat i barabart mes të barabartësh në listën e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jam njëri bashk me ta, me Griseida Myslymajn, me vajzën zonjë të Vlorës, pedagogen tonë të nderuar, që mishëron gjithçka ka të bukur dhe të shenjtë rinia vlonjate. Por jam këtu edhe me Taqon që vjen nga Saranda. Nga Saranda, por me një nyje lidhse si palca për organizmin e njeriut me Vlorën, sepse është nga Piluri. Por jam gjithashtu edhe me një djalë të jashtëzakonshëm, me Dikens Bushajn, ose si që pëlqen atij të thot, me Dikens Gjolek Bushajn, nga Bolëna e Lobris, nga Labria e Shqipëris. Jam gjithashtu edhe me një zonjë të nderuar, me një zonjë që i shton pa dyshim gjithçka vlere dhe shpirti dhe pasioni listës së Lëvizjes Socialiste për Integrim, me zonjën tonë të mrekullueshme Liri Dëma. Alfreda Ligjonin të gjithë e njihni, është lezeti dhe e qeshura e grupit. Gjergji vjen nga Konispoli, nga Saranda, vjen nga Finiqi, vjen bashk me Taqon, bashk me Joanën që vjen nga Ksamili,
por edhe bashk me Ilirin, bashk me Evertonin, si pjesa e forcës tonë në pjesën tjetër të qarkut, në Sarand, në Delvin, në Konispol, në Finiq, në bregun tonë të bukur dhe në Ksamilin gjithashtu të bukur për të konfirmuar jo vetëm unitetin tonë, por edhe gjithë kohezionin shpirtëror të të gjithë popullsisë së qarkut të Vlorës. Natyrisht, nuk mund të harroja, sepse nuk e bëja të gabim që të harroj Entela Shkurtajn, me të cilën kemi shkelur bashk çdo hapësirë të qarkut, nga Delvina në Vlorë dhe nga Vlora në lumin e Vlorës, edhe në vranishtin ton të bukur, në vranishtin e historisë, në vranishtin e krenarisë, në vranishtin e lebërisë, në vranishtin e herojve të mdhej, si Sali Vranishti, në vranishtin ku unë kam dy vëllezër, janë dy vëllezërit e mi, nipat e Sali Vranishtit dhe djemtë e maman Saliut, por në vranisht kam edhe dy vëllezër të tjerë, të cilët do t'i ftoj tani këtu për krameje. Janë dy djem të jashtëzakonshëm. Janë dy djem trima të vranishtit dhe të labris që nuk ju bën syri tërt dhe janë me sytë e qeshur për balë Shqipërisë. Janë djemë të mrekullueshëm si që janë të gjithë ata që me shpirt, me zëmër, me mëndje, mbrojnë votën të tjerët, do të mbrojnë votën e çdo qytetari të qarkut të Vlorës që vullneti i tyre të mos preket, të mos tjetërsohet, të mos trafikohet. Faleminderit. Këta të dy janë dy vëllezërit e mi të vranishtit, por unë kam vëllezër në të gjithë të hapësirë, se jemi të gjithë së bashku, motra dhe vëllezër të një zëmbre. Natyrisht, kjo punë e jashtëzakonshme, vetë prania juaj këtu, e qeshura juaj e bukur, sy tuaj gjithë dritë dhe besim, janë pa dyshim, fitorja e parë që ne kemi arritur, sepse ja kemi dalë të fitojmë qytetarinë e Vlorës, që na pranon, që na dëgjon, që na këshillon, që na kritikon, që na do dhe do të na votoj me 25 prill. Na kanë sulmuar, na kanë përgojuar, janë përpjekur të na poshtrojnë dhe të na përçajnë, por nuk ja kanë dalë dhe nuk do t'ja dalin, sepse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është parti emrash, është parti zemrash. Është partia e zemrave të rinisë shqiptare. Është partia e guximit. Është partia e besimit. Është partia e lëvizjes që do t'a çojë Shqipërinë përpara në procesin e integrimit evropian, për ta bërë Shqipërinë ashtu siç e ndërruan 30 vjet më parë. Ata që në nënthirrjen e duam Shqipërinë si Europa u bën bashk dhe rrëzuan diktaturën, do të jenë bashk edhe me 25 prill për të rrëzuar miksimin më të shëmtuar të pseudo-diktaturës, të klikës së regjimit të rilindjes, shëmtia e të cilve është gjëja më e rëndë në imazhin e Shqipërisë. Prandaj, me zëmra tona, me shpirtin ton, me guximin ton, me pasionin ton, të gjithë bashk, më 25 prill, që të fitoj Shqipëria, të gjithë bashk, numrin 6,
lëvizjen socialiste për integrim, sepse duke votuar LSI-n do të dëshmoni se e doni Shqipërinë. Duke votuar LSI-n keni votuar për Shqipërinë. Roft populli i Vlorës. Mirënjohës në jetë të jetës për gjithçka keni bërë në mbështetje të lëvizjes socialiste për integrim. Si Vlora nuk ka tjetër, për Vlorën në shërbim gjithë jetën. Unë e dua Vlorën sepse dua Shqipërinë. Roft Shqipëria, fitore më 25 prill. Dhe tani më lejoni që të ftoj këtu Grisedën ton të dashur. Grisedën, që është numri 2. Votojeni numrin 2. Votojeni numrin 6. Votojeni lëvizjen socialiste për integrim. Votoni ato që ju zgjedh zëmra. Por unë jam shumë i nderuar që bashkë me Grisedën, edhe me Taqon, do të jemi deputetët e lëvizjes socialiste për integrim në kuvendin e ri të Shqipërisë, por me një detyrim, do të jemi shërbëtorët e Vlorës në interes të Shqipërisë. Motra dhe vlezër, unë jam një nga ju, jam si ju dhe jam këtu për ju. Do të çoj në parlament zërin e të gjitha vajzave e djemve vlonjat, zërin e të rinjve vlonjat që aj shumë i ka munguar parlamentit tonë. Do të çoj në parlament zërin e të gjithë juve dhe ju premtoj se ky zë jo vetëm që nuk do të mungoj më, por do të jetë aty më i fortë se kur. Unë dua të falenderoj forcën politike e cila më dha besimin në këtë mision të shenjtë. Dua të falenderoj strukturat e lëvizjes socialiste për integrim të cilat më zgjodhën mua si përfaqësuesen e tyre në parlamentin e ardhshëm. Shembulli im është shembulli më konkret për atë se çfarë lëvizja socialiste për integrim ka bërë për të rinë, duke vendosur në listat e saj emra si Dikensi, Angela, Joana dhe mua. Në emrin tuaj, dua të përshëndes Monika Kryemadhin me mirënjohje dhe përulësi për çfarë ajo dhe lëvizja socialiste për integrim kanë bërë për të rinë. Faleminderit zonja Kryemadhi. Ju premtojmë se do ta shpërblejmë besimin tuaj me punën tonë, sot në fushat dhe nesër në parlament, duke zbatuar programin tonë. Nëna dhe motrat vlonjate sot do të votojnë për lëvizjen socialiste për integrim, sepse ajo ka në krye të saj një grua të jashtëzakonshme, një nën të mrekullueshme, e cila e ka treguar me vepra se mbështet të rinë dhe është treguar se është nëna jonë e dytë. Mos votoni ata që e shpopulluan Vlorën dhe mbytën atë nga korrupsioni. Votoni vajza dhe djem vlonjat. Votoni lëvizje socialiste për integrim. Votoni të ardhmen. Votoni shpresën, votoni fëmijët tuaj, votoni për veten tuaj. Ja jap fjalën me shumë kënaqësi kryetares tonë. Grisi ka shumë emocione dhe në fakt të gjithë të rinjtë dhe të rejat kur i hyn një rrugë dhe një sfide të vështirë si që ka hyrë Gresi,
Dhe unë dua ta falenderoj në emër të gjithë lëvizje socialiste për integrim, të gjithë themeluesve të saj, të gjithë atyre që kanë kontribuar në këto 17 vite, që Gresi dhe të gjithë të rinë dhe trejat pranojnë të ndjekin në rrugën tonë dhe të përballen me sfida të tjera të cilat do të vinë njëra mbas tjetrës. Gresi, e di që po ecë në një zonë të vështirë, siç është Vlora, por Vlora asaj vështirë dhe e egër duket në pamjen e saj, aq e bukur është, aq e butë është, dhe aq mikpritse është për ata që duan të bëjnë diçka për ta. Dhe unë jam e bindur që tek ty, tek Dikensin, Joana në Ksamil, Entela shoqja ime, por mbi gjitha, Liria që është nën, është gjyshe, të cilat ju bashkë të gjithë do të ndryshoni jo vetëm imazhin politik, por do të ndryshoni historinë e tranzicionit të Vlorës, do të sillni ndryshimin i cili është i patjetërsueshëm. Të dashur motra dhe vëllezër vlonjat, ditët po vinë duke u ngushtuar. Entuziazmi vjen duke u rritur. Emocionet shtohen çdo ditë. Forca dhe fryma që kemi ne është e jashtëzakonshme. Dje isha në Gjirokastër, një shi i papar, një ftoht i papar, dhe ku shikoja me qindra dhe mijëra të rinj, të cilët nuk largoheshin, po kërkonin të takoheshin sepse donin ndryshimin. Dhe ndryshimi vjen në 25 prill duke votuar numrin 6, Lëvizje Socialiste për Integrim. Vlorën gjithmonë e kanë parë si një trofe. E kanë parë si një trofe për ta përdorur dhe për ta shfrytzuar. E kanë shfrytzuar për politik. E kanë shfrytzuar për të pasuruar. E kanë shfrytzuar për të manipuluar. E kanë shfrytzuar për ta grabitur. Por kurrë nuk i kanë dhënë Vlorës atë që takon. Sepse sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për njerëzit e saj. Sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për trinjtë dhe trejat e saj. Sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për familjen e saj. Prandaj unë ftoj të votoni numrin 6, të votoni djemë dhe vajzat tuaja të Vlorës, sepse ata do t'jenë përfaqësuesit tuaj. E tha pak më përpara Luani, dhe jam shumë mirënjohëse Luanit që ka ardhur në Vlorë për ta ringritur punën, por do të ftoja të gjithë socialistët, ata socialistë të ndershëm, që në 8 vitet e pushtetit të rilindjes e përdorën pushtetin e tyre, e tjetërsuan pushtetin e tyre, e grabitën pushtetin e tyre, për të pasur atë që është çdo gjë dhe më e rëndësishme vlerat e tyre. Prandaj socialistët kanë mundësi të votojnë numrin 6, të votojnë vetë vetën e tyre. Por do të bëja thirrje të gjithë ju djemve dhe vajzave që jeni në Vlorë, të gjithë djemve dhe vajzave që janë në të gjithë rrethinat e Vlorës, të votojnë djemve dhe vajzat e tyre, të votojnë Griseidën, pedagoge, sepse është një vajzë e jashtëzakonshme. Të votojnë Digensin, djalin e tyre, sepse sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për figura të reja. Sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për djemtë dhe vajzat e saj. Sot më shumë se kur Vlora ka nevojë për gjakun e saj, për të ringritur në histori dhe për të ringritur dhe njëherë vlerat e saj, të cilat po humbasin çdo ditë. Prandaj ju ftoj, votoni numrin 6, votoni Lëvizje Socialiste për Integrim, sepse duke votuar Lëvizje Socialiste për Integrim, keni votuar për të ardhmen e familjeve tuaja. E dashur Liri, je një grua zonjë dhe një gjyshe e mrekullueshme. Ti dhe unë, po drejtohem me ti, kemi një detyrë shumë të rëndësishme
për fëmijët tanë dhe për familjet tona. Kemi një detyrë që të mos ndalemi as një sekund, të trokasim der më der, të takojmë çdo nën, çdo gjyshe, çdo grua, të kërkojmë votë për djemët tanë, për vajzat tona, se kjo është misioni ynë i vetëm për të ringritur vlerat shqiptare tek fëmijët tanë, tek të rinjtë tanë, tek të reja tona, sepse vetëm gjaku i tyre, energjia e tyre, sjell ndryshimin në Shqipëri. Entela themeluse e LSI-s që në kohët e vjetra me mua që kur ishte studente. Detyrë që nuk u ndalua asnjëherë, por që nuk duhet të ndalojmë. Sepse ashtu si LSI-a i dha shansin dhe mundësin, Monikës, Klajdës, Floidës, Kejdit, Erisës, Silva Cakës, i japim shansin dhe mundësin të gjitha vajzave të reja, si Gresi, si Angela, si gjitha këto vajzat mrekullueshme që janë këtu, sepse Shqipëria ka nevoj për djegë, për vajzat, ka nevoj për mendjen e tyre, por ka nevoj për energjinë e tyre, ashtu siç ka nevoj për mençurinë, siç ka nevoj për mençurinë e intelektualve, siç ka nevoj për mençurinë e profesionalve, siç ka nevoj për shpirtin dhe zemrën e nënave dhe baballarëve tanë që na nxisin dhe na nxisin që të ecim përpara dhe të mos të rishemi kurrë. Jam e bindur që një nga sfidat më të realizueshme është Saranda, ku LSI-a do të jetë forcë e parë. Është forcë e parë sepse ta që ka kapacitetin e ti, ka forcën e ti, por ka dhe një vajzë të re në krah, që është Joana Ruçi nga Ksamili, një juriste, e cila edhe ajo ka marrë përsipër një sfidë ku ne të gjithë bashkë do të arrim. Dhe unë jam e bindur se Luani tha do të shkojmë 3 deputet në Vlorë, po ta ndajmë vlonjatët mendjen mirë, jo 3 shkojnë, po dhe forcë të parë nxjerrin Vlorën, sepse Vlora është qarku që ka vuajtur më shumë nga banda e Astirit dhe banda e Rilindjes. Ju ja fjalën që nuk do t'i ndahem balozit të Rilindjes që është në gramat e fundit. Ati që shkatroi çdo vlerë socialiste. Por nuk do t'i ndahem as dyshes të balerinave të bandës Astirit, Afrim Qendros dhe Damian Gjiknurit. Dhe ju a bëj të qartë që metodën e blerjes së votave që bënte Afrim Qendro kur ishte drejtor në ndërmarrjet e bashkisë së Edi Ramës nuk e implementon dot në Vlorë, sepse djemë dhe vajzat e Vlorës, burrat dhe gratë nuk shesin identitetin e tyre, emrin e tyre, të ardhmen e fëmijëve të tyre, për të mbuluar bandën dhe vjedhjet e Astirit dhe aq më shumë të gjithë bandës së Rilindjes që grabiti të ardhmen e Shqipërisë. Sot na ndajnë 8 ditë nga dita e zgjedhjeve. 8 ditë janë dhe shumë, por janë dhe pak. Janë pak që të trokasim der më der. Në të gjithë këto pallate që ju shikoni këtu buzë lungomares, ku gjysmat janë të boshatisura sepse njerëzit janë larguar dhe disa të tjerë jetojnë me qira por nuk votojnë këtu. Janë shumë për të hyrë në rrugicat dhe në lagjet e Vlorës që janë të braktisura nga qeverisja. Por janë shumë pak. Për gjithë ju mbështetësit e LSI-së, për gjithë strukturat e LSI-së, për të punuar dhe për të pasur atë rezultat që ne kemi qëllim në vetvete, për të përmbysur dhe për të sjell ndryshimin e madh në Shqipëri. Dhe ndryshimi vjen nga Vlora, sepse vjen ke zëmra juaj që doni ndryshim
për arsim më të mirë, doni ndryshim për shëndetësim më të mirë, doni ndryshim për vënd e pune me pun të mirë paguar, doni ndryshim për hapsira, doni ndryshim për të ecur për para, doni ndryshim për të pasur një të ardhme të sigur për fëmijët dhe familje tuaja. Unë ju jam shumë mirë njose që të gjithë bashkarisht ju përgjigjët angazhimeve tona, thirrjes tonë, për të vazhduar dhe për të ecur në çdo hap, çdo ditë në fushatën tonë. Por do t'ju jem borxhlie deri në fund për suportin që jepni Lëvizjes Socialiste për Integrim, për mbështetjen, për energjinë dhe për kurajon. Prandaj, më lejoni që dhe njëherë t'ju kërkoj me dorë në zemër, mos ndaloni asë një sekundë duke kontaktuar çdo njeri, çdo familjar, çdo mik, çdo shok për të kërkuar votën për Lëvizjen Socialiste për Integrim, për të votuar numrin 6, për të votuar të ardhmen tuaj, për të votuar ndryshimin. Zoti ju rujt ju, Zoti ju rujt familje tuaja, Zoti e bekoft Shqiprin, Zoti na dhën forcë, kurajo për të ngritur mbi veten tonë dhe për të bërë më të mirën për fëmijët e shqiptarve për të ardhmen e Shqipërisë. Do të kisha dëshirë të ftoj ata që someone to lift you up, yeah, make right of the things you've done, cause on your own you'll never know, you'll never know. Taqo, ti jam shumë mirë njose për qëndresën, për forcën, për kurajon dhe për mbështetjen që i jep Lëvizje Socialiste për Integrim në Sarand. Jam e bindur që je forcë e parë në Sarand dhe jam e bindur që nga dishmëria, puna e jote dhe të gjithë strukturave të LSI Sarandës, jo vetëm që do të ndriçojnë Sarandën pa fundësisht, por do të ndriçojnë gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit gjithë motra dhe vëllezër vlonjat që jemi bashkë këtu. Unë desha shkurt ju them dy mesazhe ose dy gjëra, të cilat janë këto. Kur Zoti krijoi kombet, mira e mira vjet më përpara, krijoi gjithë shqiptarët ju drejtuan dhe i than: "Çna ke dhën?" "Çna ke dhën?" Shqiptarët ju drejtuan Zotit dhe i thanë: "Zot, çna ke dhënë?" Dhe Zoti ju përgjigj: "Ju kam dhënë Vlorën, vendin më të bekuar në botë ku mblidhen perëndit dhe vendosin për fatin e shqiptarëve." Sot ka 8 vjetë që shqiptarët janë drejtuar Zotit dhe po i thonë: "Zot, çna ke bërë? Këna ke sjellur në krye? Çfar po na bëhet neve?" Dhe Zoti ju drejtua përsëri shqiptarëve dhe ju thot: "Ju kam dhënë Ilirmetën, ju kam dhënë LSI-n, bashkohuni me Ilirmetën, bashkohuni me Shqipërinë, bashkohuni me LSI-n për të shpëtuar Shqipërinë." Kjo është e para dhe më kryesorja. E dyta që desha t'ju them është që ne në Sarand jemi të gjithë të bashkuar, ashtu si kusht edhe në Vlorë, dhe mandatin do ta marrim vetë dhe ju vlonjat së bashku me ne duhet të merrni dy mandate që ne të jemi tre, ashtu si kur tha Zoti Luan këtu që duhet të jemi tre përfaqësues të LSI-s në parlament. Forca që të jemi forca e parë në Vlorë dhe në Sarand. Ju faleminderit të gjithëve dhe suksese. Taqo i bëri llogarit gabim, 3 Vlora, 1 Saranda. Dua
të ftoj tani këtu për para jush një vajzë tjetër nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Angelën që vjen nga Gjormi, por Angelën që ka shpirt, që ka guxim, që ka energji për të bërë që rinia e Vlorës të votoj Lëvizjen Socialiste për Integrim. Faleminderit. Motra dhe vlezër të Vlorës, mirë se keni ardhur në këtë takim me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. E dashur Mona, ti je e jona, ne të duam ty dhe ne jemi me LSI-n. Ndjej një emocion të papërshkrueshëm që jam sot këtu me ju. Jam akoma edhe me entuziaste për rezultatet e punës tonë të përbashkët, për mbështetjen e mira qytetarëve Vlonjat, për besimin që na kanë dhënë dhe për emocionet që na kanë falë, vlezër dhe motra, dhe pak ditë na ndajnë nga fitoria e madhe. Këto 8 vite nuk i mjaftuan e Tiranës për të ndërtuar Vlorën, për të ndërtuar Shqiprinë, e shkatroi ekonominë, e shkatroi arsimin, e largoi rininë. Prandaj, ne nuk mund të lëmë fatin dhe të ardhmen tonë në dorë të ti. Në 25 prill, vullosni të ardhmen tuaj. Vlora është e jona, Vlora nuk është e oligarkëve. Me një lider e Simona, jo vetëm që nuk i diskutojmë 3 mandate, por do t'i hedhim në det bandat e astirit që do t'guxojnë të prekin qofte dhe një vot. Fitoria e LSI-s është fitoria e Shqipëris, është fitoria e Vlorës. Voto numrin 6, voto LSI-n. Ju faleminderit. Motra dhe vlezër, jo bandat e astirit, po as horrat e qafirit dhe as kush tjetër nuk mund ta zbraps rinin, nuk mund ta zbraps Vlorën dhe Shqipërinë. Prandaj të zhdukim djamërin, të zhdukim Damianërin, të shpëtojmë Shqipërinë. Rroft Shqipëria!